të sqarimit të mekanizmit për implementimin e planit evropian të cilin në parem e pranuan më 27 shkurt në Bruxelles. Për këtë takim, por edhe nevojën e normalizimit të marrëdhënieve me Serbin, kryeministri Albin Kurti ka zhvilluar një bisedë telefonike me senatorin amerikan Chris Murphy. Ata folën për marrëdhëniet e veçanta dhe miqësore ndërmjet Kosovës dhe SBA-s për takimin e 27 shkurtit në Bruxelles, nevojën për normalizim të marrëdhënieve me Serbin dhe për gatishmërinë e qeverisë së Kosovës për të vazhduar diskutimet për planin e zbatimit në kuadër të propozimit të BE-s të përkrahur nga Gjermania, Franca, Italia dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E gjatë ditës Kurti zhvilloi edhe një bisedë telefonike me presidentin e Turqisë Recep Tayyip Erdoğan. Kurti i shprehu edhe një herë ngushëllim me presidentin Erdoğan e përmesti familjarëve të viktimave të tërmetit dhe mbar popullit të Turqisë, derisa Erdoğan falenderoi kryeministrin Kurti për vendimin për mbështetje dhe ndihmë për pjesëtarët e FSK-s që bën kërkim shpëtim. U bisedua edhe për takimin e fundit në Bruxelles për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, për çfarë presidenti Erdoğan përshëndeti rezultatin e arritur, duke shprehur mbështetjen e tij kryeministrit Kurti dhe gatishmërinë për të ndihmuar, thuhet në njoftimin e qeverisë. Rezultateve të takimit të 27 shkurtit i është gëzuar edhe shteti gjerman. Ambasadori i këtij vendi në Kosovë, Jon Rode, ka dhënë garanci se 5 vendet e Quintit, ku bën pjesë edhe Gjermania, e kanë bërë të qartë atë çfarë nuk duan dhe çfarë nuk mund të ndodhë. E kjo është një Republikë Serbe në tokën e Kosovës. Në një intervistë për Radio Kosovë, diplomati gjerman tha se Kosova duhet të përmbush obligimin që ka marrë dhe të propozoj vetë një statut për asociacionin. Derisa bëri thirrje edhe për partitë opozitare që të mbështesin këtë proces dhe, siç u shpreh ai, të mos e shfrytëzoj për lojra të brendshme politike. Propozimi franco-gjerman për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi nuk parashikon asnjë Republikë Serbe në territorin e Kosovës. Kështu deklaroi në një intervistë ekskluzive për Radio Kosovën ambasadori i Gjermanisë në Kosovë, Jon Rohde. Ai ka thënë se Gjermania u gëzohet rezultateve pozitive të dialogut në takimin e Brukselit, ku palët deklaruan se pranojnë propozimin e BE-s për normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi. Diplomati gjerman theksoi se në 10 ditët e ardhshme, Kosova dhe Serbia pritet të bëjnë përparim vendimtar, në mënyrë që të sqarohet mekanizmi i implementimit të marrëveshjes. Po ashtu ambasadori Rohde tha se opozita duhet të ketë sjellje konstruktive dhe, siç u shprehaj, këtë temë super politike, të mos e shfrytëzojnë për lojra të brendshme politike ashtu siç kishte ndodhur në të kaluarën. Unifikimin e spektrit politik në vend për këtë proces, njohës të zhvillimeve politike, e shohin të domosdoshme në fazën në të cilën gjendet dialogu. Unisimi i faktorit politik në Kosovë nuk është ai që do të duhej. Tishte, por përgjegjësinë për ta bërë këtë e ka qeveria, për faktin që e ka fuqinë dhe e ka mundësinë. Në anën tjetër, subjektet politike opozitare e kanë në përshkrim në detyrës tyre që t'jenë opozitar ndaj vendimeve qeverisë. Opozita duhet përkra kur është çështja e dialogut dhe në këtë rast madje si më e rëndë dhe edhe asociacionit si tillë. Po për detaje, për t'ja përkrahje. Po jo tash të ndoshtoj pse do ta nënshkruaj. Takimi i radhës mes Kosovës dhe Serbisë, si vazhdimsi e procesit të dialogut të ndërmjetësuar nga BE, është konfirmuar se do të mbahet me 18 mars në orën të Maqedonisë së Veriut. Edhe Franca, si vend sponsorizues i propozimit evropian për Kosovën e Serbinë, po mirëpret takimin e radhës mes Kurtit e Vučićit, i cili mbahet në orën. Ambasadori francez në Maqedoninë e Veriut theksoi se qëllimi i këtij takimi është nënshkrimi i marrëveshjes ndërmjet Kosovës e Serbisë. Ndjekim një deklaratë të tij. D'une importance cruciale qui se tiendra. Kjo është e sakt për dialogun ndërmjet Beogradit dhe Prishtinës. Ka një zhvillim të rëndësishëm në periudhën e fundit. Një takim shumë i rëndësishëm do të zhvillohet më 18 mars në Ohër. Sidoqoftë, Maqedonia e Veriut është zgjedhur për këtë çështje si vendi njohur për diplomacinë e saj. Kjo do të thotë se vendi ka aftësinë për t'i trajtuar konfliktet në mënyrë paqësore.
Për këtë çështje, vendi i Francës së bashku me Gjermaninë po luaj një rol thelbësor, duke përfshirë mbështetjen e Bashkimit Evropian dhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Megjithatë, Partia Opozitare LDK edhe sot pajtimin e arritur më 27 shkurt në Bruksele ka cilësuar si lëshimin më të madh dhe gabimin historik në procesin e dialogut. Kreu i LDK-s Lumir Abdigjiku në një takim me strukturat partijake në Gjilan theksoi se marrëveshja për të cilën është pajtuar kryeministri Kurti është barazim i refuzimit serb ndaj pavarësisë me vet aktin e shpalljes së pavarësisë. Madje edhe marrëveshja e fusnotës kishte referencë interpretimin e GND-s ndaj pavarësisë son. Ne pritëm një marrëveshje për njohje. Ky na solli një që i vë dy kuptimësi statusit politik të vendit ton, ka thënë Abdigjiku. Dersa në vazhdën e kërkesave ndërkombëtare për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe para ndërtesës së OKB-s në Gjenevë, sot u mbajt një protestë e cila kundërshtonte krijimin e asociacionit me kompetenca ekzekutive. Në mbështetje të protestuesve dolën edhe deputet të nivelit federal dhe aktivist politik zvicran. Ndjekim kronikën e përgatitur nga gazetari Arton Mulliqi dhe xhiruesi Bart Bekteshi. Parandërtesës e organizatës së kombeve të bashkuara në Gjenevë të Zvicrës, sot u mblodhën bashkëdhetarët tanë që jetojnë në shtetin helvetik në një protestë përmes së cilës shprehën kundërshtimin e tyre për krijimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Ata i bën thirrje Bashkimit Evropian, Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Zvicrës që t'i thonë jo krijimit të një asociacioni një etnik, i cili sipas tyre sjell bosnjëzimin e Kosovës. Themelimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe e bën Kosovën shtet jo funksional, siç ka ndodhur edhe në Bosnjë-Hercegovinë dhe ky është edhe qëllimi i Serbisë. Prandaj edhe jemi mbledhur këtu për ta kundërshtuar asociacionin një etnik. Ky projekt jo vetëm që është kundër vlerave evropiane, por është edhe kundër çdo logjike pasi që qytetarët e Kosovës, përfshirë edhe komunitetin serb, ka nevojë për zhvillim e jo për ndarje etnike e gjeografike. Bashkëdhetarët nga Gjeneva që dolën në këtë protestë thanë se janë të shqetësuar me presionin që po i bëhet Kosovës për të krijuar një mekanizëm që e çon në ndalje shtetin e Kosovës. Kemi dhënë protestë me përkra kundërshtimin e asociacionit që është i rrezikshëm për gjithë Evropën, jo vetëm për Kosovën. Një asociacion i tillë na e dim çka mendon Serbia mbrapa, kështu që kundër asociacionit. Mendojmë se asociacioni nuk është për neve, nuk është për një shtet ku jep të drejtat qëta pakicave, jo vetëm aty në serbe, edhe mendojmë se kështu duhet të mbrohen gjithë bashku, të bjemi unik, edhe të manifestojmë në këtë kundërshtim se kjo arta shijet se qëllimi i asociacionit është kundërshtim me të drejtat e tona. Në mbështetje të protestës së mërgatës së Gjenevës kundër asociacionit të komunave me shumicë serbe, kishin dalur edhe deputet të nivelit federal dhe aktivist politik zvicran. Asociacioni një etnik mund të krijojë probleme shumë të mëdha pasi që dihet se Kosova është krijuar si shtet multietnik dhe të tillë ka edhe kushtetutën e saj. Tendencat për të krijuar një asociacion një etnik përbëjnë shqetësim për Zvicrën. Kosova ka nevojë për stabilitet dhe njohje nga sa më shumë vende. Kosova ka një kushtetutë avancuar e cila njeh dhe ofron të drejta të garantuara për të gjitha komunitetet, përfshirë edhe serbët, anipse mund të ketë nevojë për përmirësime si çdo dokument tjetër. Hapësira e cila gjendet para ndërtesës së organizatës së kombeve të bashkuara këtu në Gjenevë të Zvicrës ka shërbyer që nga fund vitet e 80-ta për të shprehur pakënaqësitë e mërgatës shqiptare me gjendjen në cilën ndodhej Kosova. Edhe tubimi i sotëm në kundërshtim të asociacionit një etnik të komunave me shumicë serbe në Kosovë e kishte këtë qëllim. Organizatorët e protestës kanë paralajmëruar se do të ketë edhe të tjera thirrje për organizime e për protesta për të kundërshtuar asociacionin një etnik siç kërkohet nga Serbia dhe siç po bën presion bashkësia ndërkombëtare. E në anën tjetër, eurodeputeti holandez Thijs Reuteni është drejtuar me pyetje Komisionit Evropian për të shpjeguar, siç tha ai, politikën e pakuptueshme të Serbisë. Sipas tij, Vučić që ka përdorur Bashkimin Evropian si bankomat dhe pastaj kthehet dhe refuzon marrëveshjen e ndërmjetësuar nga BE-a me Kosovën.
Eurodeputeti holandez kërkoi nga Komisioni i BE-s të ndaloj financimin veç shkatrues të obstruksionizmit të Vučićit. Dërsa 25 vjet më parë, pikrisht nga Beogradi u lëshua urdhëri për sulm mbi familjen e komandantit dhe themeluesit të UÇK-s, Adem Jashari. Sulm ky i cili për 3 ditë radhazi u shndërrua në një betejë të ashpër të forcave të dirigjuara nga Miloševiqi dhe rezistencës së familjes Jashari, e cila humbi 55 antar të familjes. Kjo betejë në historinë e Kosovës tashmë njihet si epopeja e UÇK-s, duke u dokumentuar dhe si një rast unikat në histori i rezistencës deri në vetmohem në luftën për liri. Aktivitetet për shënimin e përvjetorit të 25 të kësaj ngjarje historike nisin nesër më 5 mars dhe vazhdojnë me 6 dhe 7 mars, kur edhe do të përfundojnë me atë që quhet Nata e Zjarreve. Në nisjen e shënimit të këtyre aktiviteteve në kazermën që mban emrin e komandantit legjendar, 820 ushtarë të FSK-s realizuan portretin e Adem Jasharit, ideuar nga artisti Besart Gashi dhe realizuar nga nënoficeri Vesel Raci. Jeni edhe me te i me lajmet e edicionit 22. Pas shqyrtimit të jarëzakonshëm të tarifave të energjisë elektrike ka filluar afati shqyrtimit të komenteve. Kryetari i bordit të ZRE-s, Ymer Fejzullahi, ka thënë në RTK-s se kanë pranuar disa komente të cilat po shqyrtohen. Kërkesa për rritje të tarifave nga KECI ka qenë që rritja të jetë 50%, dërsa ZRE ka vendosur që tarifa të kenë një rritje prej 14%. Megjithatë, vendimi përfundimtar që merr zyra e regulatorit dhe të jetë në fuqi për gjatë një viti nga data 1 prill. Oda ekonomike Gjermano-Kosovare ka bërë të ditur se investimet e huaja direkte nga Gjermania në Kosovë kanë shënuar rritje me mbi 60% në vitin 2022 krahasuar me vitin paraprak. Oda ekonomike Gjermano-Kosovare ka përpunuar të dhënat e Bankës Qendrore të Kosovës, prej ku ka dalë se investimet nga Gjermania në vitin 2022 kanë shkuar në lartësinë 196 milion eurove, për dallim nga viti paraprak 2021, kur investimet nga shteti Gjermano Kosovë kanë qenë 122 milion euro. Aktivitetet ekonomike që kanë kontribuar më së shumti në këtë rritje të vlerës e investimeve janë patundshmëria, sektori i financave dhe sigurimeve, duke përfunduar me sektorin e ndërtimtarisë. Në ndërim të veprës e ish drejtorit të ndërmarjes Treqa, Nazme Mikolovci, në organizimin e kryeministrit Albin Kurti, u mbajtë mbledhje komemorative. Nën patronazhin e kryeministrit Albin Kurti, në bibliotekën kombëtare u mbajtë mbledhje komemorative në ndërim të jetës dhe veprës së ish drejtorit të ndërmarjes Treqa, Nazme Mikolovci, i cili ishte edhe pjesë e bordit të AKP-s. Para të pranishmëve, kryeministri Kurti vlersoi lart figurën e Mikulovcit, ndërsa tha se nuk mjaftojnë fjalët për ta përshkruar personalitetin dhe kontributin e tij për ekonominë e Kosovës. Kosovën si ekonomi industriale, unë e njoh prej tij si prej askujt tjetër, përfshir këtu edhe librat për ekonominë e Kosovës. Trepça do ta kujtoj me mall Nazmin, drejtorin e saj, që para luftës mbi 14 vjet e të pas luftës edhe mbi 7 të tjera. Drejtorin e viteve të arta të prodhimtarisë të Trepqës para suprimimit të autonomisë të Kosovës dhe drejtorin e viteve të para të rimëkëmbjes së Trepqës pas qëndrimit të Kosovës. Haj, dalohej me virtyte të larta njerëzore për respektin për të tjerat. I drejt, gjithmon, i hapur, i afërt, komunikativ, i thjesht, por edhe për raportet e shkëlqyeshme, kolegiale, të sinqerta dhe bashkëpunuese. Në emër të familjarëve, të pranishmëve, ju falënderua mentor Mikulovci. Presidentja e Parlamentit Evropian vizitoi qytetin perëndimor të Ukrainës, Lvivin, ndërsa atje po mbahet një konferencë treditore për krimet e luftës. Oh,
Prezidentja Parlamentit Evropian Roberta Metsola u takua me presidentin e Ukrainës Volodymyr Zelensky të shtunën si pjesë një vizite të paparalajmëruar në vendin e shkatruar nga lufta. Një ditë më para ja u takua me Ruslan Stefanchuk, prezidentin e Parlamentit të Ukrainës, duke i premtuar atij se bashkëpunimi midis Ukrainës dhe Parlamentit të BE-s vetëm do të forcohej. Me parlamentarin Ukrainas, Metsola mori pjesë në një ceremoni të vendosjes së kurorave në një memorial për ushtarët e rënë në varrezat e Lviv. Prezidenti Zelenski falenderoi Metsolan për udhëheqjen e saj në mbështetjen e Ukrainës që nga ditët e para të luftës dhe vendimet e rëndësishme të marra nga Parlamenti Evropian. E Metsola ndërkohë tha gazetarëve se me sjelljen e personave përgjegjës përfshir Vladimir Putin para drejtësisë nuk do të ketë paqe. Ukraina po pret konferencën të bashkuar për drejtësi.